Я вдячний можливості звернутися до вас і залишити свої аргументи. Jam shumë mirë njohës për mundësin që të adresoj deri tek ju dhe të argumentoj në diskutimin tuaj në forumin e Prespës. Tani është momenti historik për Europën dhe sigurinë evropiane, kur të gjithë duhet të vendosin si është tani Europa dhe si do të jetë në të ardhmen. A do të jetë e lirë siç është tani? A do të jetë sigurt siç janë mësuar europianët? A do të jetë e zhvilluar ekonomikisht, duke inspiruar shoqëritë jashtë Europës për të ndryshuar mënyrën e jetesës? Rusia na ka sfiduar të gjithëve ne, çdo komb në kontinent dhe çdo rajon në Europë. Rusia viklik nam, nam usim, kozhdomu narodu na kontinenti, kozhdomu regionu Evropë.